Ta themi troç, lufte e Amerikës ndaj Berishës nuk përkthehet në dashuri për Lulzim Bashën. Urrejtja dhe dashuria amerikane nuk personifikojnë as pak tek ta dy njerëz. Amerikanët nuk po çmontojnë Berishën që t'i lektësojnë hipotekimin e partis Lulzimit. Luli është thjesht vegla që me hir apo me pajir u përdor për të arritur objektivin. Shtetet e Bashkuara funksionojnë me parimin, qëllimi justifikon mjetet. Lulzim Bashës i kanë ngellur vetëm dy alternativa, të jap doreqen duke bërë pazar me berishën, ta eqin me shqelme nëse reziston dhe tenton të ambaj me forcë. Qfar rrugë do të zgjedh Lulzim Basha? Unë kam bindjen se Basha ka ko që e kam bjullur këtë histori, a i ka gjenjuer të gjithë. Basha gjenjeu Amerikanët para zgjedhjeve, duke i thënë mos e shpal një berishën të aninon grata, por më pris një pas zgjedhjeve, Sa të bëj listën time me deputetët Besnik Basha gënjë u Berishën dhe i tha i Gjirova Amerikanët Dhe i binda të jesh në listë për deputet Basha gënjë u partin dhe u tha unë ditë sa gjera që nuk thuen për familjen Berisha Basha gënjë u miqët e ti dhe u tha Berisha se ka të gjatë do vdes se është plak ose do e burgosin Amerikanët Basha gënjë u familjen Berisha dhe ju betua Unë do të ju qëndroj Besnik po ajsa sa i juaj Lulzim Basha e kishte të qartë fundin e tij. Prandaj 6 muaj para zgjedhjeve bleu qyll 4 vila, 2 në gjirin e lajzit dhe 2 në Lundër. A mundet një person të blej 4 vila 6 muaj para nëse ka bindjen se do të bëhet kryeminist? Jo aspak. Do të duronte edhe 6 muaj, sepse do i falnin 6 pallate po të fitonte, por ai e dinte rezultatin e humbjes. Besoni çfarë po ju them. Lulzim Basha e ka mbyllur këtë histori. A i nuk do rezistoj as me forcë dhe as me gjukatë. Lull Zimbasha s'ka këll që të organizoj një mbledhe jashtë ashtë partis, ma dje dhe kafen me 4 deputet, e piu i rethuar me 14 bodyguard. A i ka te për frik berishën, a i do të largohet sepse e një mirë atë dhe rruga e rezistensës është fatale për kokën e Lull Zimbashës. Lullzimi nuk e përbalon do të saliun, as kokë për kokë dhe jo më pastaj, që ta mund kur Berisha ka turmën me vete. Do thonë ju, a do e mbrojnë Amerikanët lullëzim bashën? Nuk besoj që Amerikanët të mbrojnë një lider që ka ullur brekët dhe po dorzohet. Lullëzim bashë au konsumua nga Amerikanët si një prezervativ një përdorimsh. Qeveria Amerikanë e për një strategi perfekte. Ata nuk i ndajnë bashën dhe berishën si angjel me djalin, për kundrazi nëse berishën e shpallën në ngrata, si lider që ka pasuruar klanin e tij apo ka minuar demokracin, atëherë përfituesi numer 1 i korrupsionit Berisha është Lulzim Basha. Nëse Berisha ka minuar demokracin, atëherë ekzekutori ishte Lulzim Basha. Për amerikanët Basha e mbylli misionin e tij. Ata nuk do të mbështesin dot një lider që as familja nuk e përkra, madje bashkëshortja as pasaportën shqiptare nuk e mori kur sepse ishte e bindur se buri nuk do të kishte asnjë të ardhme në Shqipëri. A i po largohet dhe qëllimisht i kalën terem Berishës të rikthet me triumf. Lullëzimbashëa nuk ja merë do të me forcë partin sali Berishës, edhe si kur ky i fundit të arestojt me dy telefonata nga burgu do e hiqte prej leckash Lullëzimbashën. Lullëzimi ka dy alternativa, dorheqje ose shqelmheqje. Nëse ndodh dorheqja është lojë e paramenduar Basha Berisha. Nëse ndodh shqenmeqja është skenar për shkërmoqjen totale të Partisë Demokratike. Në të dy rastet fundi i lulëzimit është më i turpshëm i 100 viteve histori politike shqiptare.